Qysh muni me pa, keni edhe në prive, po edhe në story të Alaudinit, edhe në story të Olsa Muhametit, në një moment gjatë bisedeve me Grande Fratellon, stafin e tyre në Big Brother në Itali, Dini duket sikur po i rrëshet nga goja dhe po thotë që Big Brother i nis me datën 3 dhe ose datën 7. Tani, une jam jo i bindun, po nuk ka argument kundër që më thot që Dini nuk i bën këto sane me kast. Dini është jashtëzakonisht i aft. Unë nuk mendoj që kena njeri më të mirë e më të aft në Kosovë për Big Brother se Dini. Pastaj për te Kosovës ndoshta edhe mundu ta, ma për momentin, për më marrë me këta banorë çfarë i kem pasur deri tash, veç Dini mundet. E tani me thonë që Dini don këtë punë e bën, don këtë 100 e kusur ditë rrinë të u marrë me banorë sana edhe habitet, na, nuk e besoj. A janë këto dy data sakta? Për treshin dyshoj shumë, për shtatshin e kom një farë ndjenje që dëshira është e shtatshi, e pja u thonë për herë të parë, që se kom përmend deri sot, çështja e balotazhit edhe mundet me qu pak për tera. Shpresoj që jo. Ama, kështu menaj. Është interesant, për herë të parë kanë arrit me bo diçka që s'kan bo asnjëherë, kanë arrit me rujt emrat e opinionistave dhe datën. Ama të banorëve jo, a vëtën, për aq sa di unë, kena me pa live, e kom një screenshot me orë para 2 ditëve, me datë para 2 ditëve, të emrave, edhe kena me pa live, a kanë mujtë me rujt, a mos me rujt banorët.